klima politike në Kosovë u tensionua ndjeshëm pas pamundësisë për të konstituar kuvendin në seancën e parë zyrtare. Dorëheqja e kryeministrit në detyrë, Albin Kurti, e paraqitur jashtë procedurave të rregullta, nuk u njoh nga partitë opozitare, të cilat refuzuan të miratojnë raportin e Komisionit të Mandateve. Votimi i këtij raporti do të hapte rrugën për betimin e deputetëve dhe zgjedhjen e strukturave drejtuese të kuvendit. Sipas kuadrit ligjor, një qeveri e dorëhequr vijon të ushtrojë funksionet e saj me kompetenca të kufizuara deri në zgjedhjen e një qeverie të re. Megjithatë, ekspertët ligjor kërkojnë qartësi dhe formalitet në aktet e dorëheqjes, duke theksuar se edhe ministrat e zgjedhur deputet duhet të japin dorëheqje individuale për të shmangur paqartësi. Tashmë, sipas rregullores së kuvendit, një seancë e re duhet të thirret brenda 48 orëve, çka nënkupton se përpjekja e radhës për formimin e institucioneve mund të ndodhë jo më vonë se dita e njëjtë. Ndërkohë, qytetarët shprehen të zhgënjur nga ngërçi institucional, duke theksuar se bllokimi i proceseve themelore për vendin ndikon drejt për drejt në jetën e tyre të përditshme. Organizatat e shoqërisë civile u kanë bërë thirrje partive politike që të kapërcejnë interesat partijake dhe të fokusohen në përfaqësimin e qytetarëve që i kanë votuar. Sipas tyre, një kuvend funksional është kusht themelor për stabilitetin politik dhe ekonomik të vendit.